Pikërisht për të folur për këto zhvillime, kam avokatin nga Britania e Madhe Naim Hasani në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Hasani, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes dhe faleminderit. Shumë zhvillime në Mbretërinë e Bashkuar. Në fakt, lajmi i parë ishte largimi i Suella Braverman, po kam përshtypjen se shumë lajm dhe më i rëndësishëm është rikthimi në kabinetin David Cameron, nëse është i vërtetë. Absolutisht, është një faktikisht është një moment, do thosha, shumë i rëndësishëm, jo vetëm për qeverinë britanike, por faktikisht në radhë parë për Komitetin Shqiptar në Britani. Britania nuk mund të veprojë ndryshe përveç se si një vend, një tempull i demokracisë, një vend që marrë një shembull në politikën e saj të gjitha vendet e botës, dhe një ministre e brendshme si Suella Braverman, një person jashtëzakonisht i debatueshëm, një person kontrovers, një person që ka qenë hapur kundër shqiptarëve, hapur kundër emigracionit, hapur kundër bashkëtesës multietnike në Britani, dhe padyshim me deklaratat e saj na skandaloze njëra mas tjetrës, ajo e kishte mbritur kupën dhe padyshim e kishte mbushur kupën dhe duhej të largohej. Rishi Sunak, kryeministri britanik, nuk kishte asnjë mundësi tjetër të vepronte në mënyrë tjetër përveç se të largonte, ta shkarkonte nga detyra një person, një ministër e brendshme e para në historinë e Britanisë që vepron në një mënyrë kaq skandaloze që dëmton rënd kohezionin ndër etnik në Britani, që dëmton rënd imazhin e Britanisë dhe padyshim dëmton rënd imazhin e Partisë Konservatore dhe qeverisë britanike. Largimi i saj është një fitore për ligjin, për sundimin e ligjin, për emrin, reputacionin e Britanisë në botë. Shumë përplasje me emigrantët shqiptar të sekretares për punët e brendshme. Si është pritur ky lajm në komunitetin shqiptar? Por edhe përpjekjet e saj, përgjigjet e saj, lufta e saj kundër emigrantëve, dërgimi tyre në Ruanda, pra që s'ka dojë vetëm me emigrantët shqiptarë, por me emigrantët në përgjithësi, duket se nuk ishte as pak miqësore. Largimi i saj tregon se Britania është një vend ku nuk mund të toleroj njerëz me ide të tilla xenofobiste, me ide të tilla absolutisht kundër të drejtave të njeriut, me ide të tilla që dëmtojnë rënd imazhin e Britanisë, dhe një ministër e brendshme që nuk pushon sërish duke quajtur shqiptarët invadues kriminal, ose duke përfunduar edhe ata që flenë rrugash si zgjidhje e jetës së tyre, apo komendët tila skandaloze, nuk duhet këtë bënë një qeveri britanike, dhe absolutisht në Angli e qëtë një shprejse qëtë good riddance. Komuniteti shqiptar është më i bashkuar sot, komuniteti shqiptar djetë më i qetsuar sot, dhe padyshim, kryeministri Rishi Sunak duhet të bëjë kujdes që figurat të tila kur më të mos vinë qeverinë britanike. Sot, brenda në gajugun veri të Britanisë, çdo qytetar britanik feston një farë mënyre largimin e një figure absolutisht ndarëse në qeverinë, një figure që i shërbente vetëm një ekstremit të djathtë të Partisë Konservatore, dhe një figurë që nuk i sillte asë një votë kryeministrit dhe qeverisë britanike. Lajmi surprizë, si që thejët i vetë sot, është mbritja në kabinet për të herë të parë e një ish kryeministri, kryeministri David Cameron, në detyrën që sapo, duhet ju konfirmoj që sapo është nëmruar nga... Pra është zyrtare tashmë. Absolutisht është zyrtare rizuar, emrimi ti si ministri i jashtëm i Britanisë. Nuk ka ndonë në njëherë të kemi një ish kryeministër të kthehet në qeveri si ministër e para herë me David Cameron. Letë mos të harrojmë se David Cameron ishte një kryeministër i cili shkaktoi panikun dhe kaosin më të madh në Britani me referendumin për Brexit, i cili ai e thirri për të qetësuar gjakrat dhe zërat brenda Partisë Konservative pro ose kundër Evropës, dhe përfindoi me një rezultat skandaloz. Thirrja e tij në qeveri, emrimi i tij si ministri i jashtëm, tregon që qeveria aktuale konservative ka rritur fundin e saj me ide. Kthimi i tij tregon një mënyrë të dëshpëruar të kryeministit aktual për të ringjallur imazhin e tij. Po gjithsesi, avokat, kjo është në fakt reflekton atë çfarë po ndodh sot në botë. Se edhe bota është një kaos të madh, jo vetëm Britania, kështu që me sa duket edhe qeveria britanike po reflekton këtë. Gjithsesi, mos është kjo një lëvizje
edhe për arsye elektorale, ne dim shumë mirë goditjen e fort që psuan konservatorët në zgjedhjet e fundit, por edhe sondazhe që tregojnë se janë në një pozitë që s'mbahej mend prej vitesh. Absolutisht. Emrimi i ministrit të jashtëm pas shkarkimit të Suella Braverman, emrimi i James Cleverly është një emrim, do të thosha, stabil, është një figurë e respektuar ndërkombëtarisht, është një politikan i matur, i cili nuk bën gafa katastrofike siç bëri paraardhësia e tij. Dhe unë e mirëpres një emrim të tillë, sidomos një detyrë të rëndësishme, siç është ajo e ministrit të brendshëm. Vetëm mos harrojmë se ministrat të brendshëm njëri pas tjetrit, çdo qeverie, jo vetëm kësaj, por edhe laboriste ka qenë përpara, e kanë pas shumë të vështirë të zgjasin në atë punë. Të gjithë kanë ose janë hequr ose kanë dhënë drejtim. Por për sa i përket David Cameron, Rishi Sunak mendon që të bëjë një reset të gjithë makinerisë të tij qeveritare për të përgatitur për fushatën elektorale, por një gjoj një analist të nga Sky News, të televizionit Sky News, sot që thoshte, është bërë kjo punë si një soap opera, një soap, një telenovel, ku kanë mbaruar karakteret, ja ky karakter që me vrasje, ky karakter me lukë, ky karakter me darje, po edhe le të gjem një karakter që të paktën ti detyroj qytetarët që të shohin këtë kanal, dhe por duke parë një karakter, duke marrë një karakter që në një farë mënyrë kishte dalë boja me referendumin e 2016-s, domethënë unë nuk mendoj se është një reset, nuk mendoj se është një rizgjim, por le të presim. Vendimet së sot më tregojnë një gjë që çdo që i kanë thënë që Rishi Sunak ishte pasiv në veprimet e tij, nuk ishte i zotit të merrte vendime, sot ka marrë një vendim, nëse është i detyruar apo jo, një vendim decisiv, një vendim shumë të rëndësishëm, duke larguar një ish ministrën e brendshme, e cila tani duhet të nuk do të ketë mundësinë ta zgjas platformën e saj nga qeveria britanike, por kam padyshim që do të jetë një kundërshtare e fortë e kryeministit Rishi Sunak, edhe pse do të jetë nga backbenches të tij mbrapa me deputetëve. Jo vetëm në elektorat, por duket se problematika më të mëdha konservatorët i kanë mes vetes tyre në parlament. Ne pam çfarë ndodhi edhe me largimet e dy ish kryeministrave të mëparshëm. Mund të sjellë një farë pajtimi dhe stabiliteti David Cameron në brenda konservatorëve, brenda partisë? Përkundrazi, ishte krahu i djathtë i cili nxiti referendumin e 2016-s, ishte krahu i ekstrem i djathtë i cili më thënë, soli në pushtet dhe populizmi soli në pushtet Boris Johnson, ishte katastrofa e Liz Truss, e cila na bëri të gjithë qytetarëve britanik të paguajmë një çmim të jashtëzakonshëm si rezultati politikave të saj. Sot vendimet e Rishi Sunak po mendojnë që do të jetë një zhvillim, një pajtim, por mos harrojmë se Suella Braverman përfaqëson krahun e djathtë ekstrem të partisë konservatore dhe pa dyshim që ata nuk do të heshtin, nuk do të vreshtin. Por ndoshta mund të ambuloj David Cameron këtë pjesë. Nuk mendoj që David Cameron ishte personit të cina ta luftuan dhe në fund dhe fituan kunder ti në vitin 2016, dhe nuk mendoj që të ketë një pajtim mes David Cameron është një ekstrem i majt brenda së djathtës, atë Suella Braverman është ekstrem i djathtë mes të djathtës. Kështu që diferenca është shumë e madhe dhe mundet të ndollë që të kemi deputet të krahut të djathtë të Partisë Konservatore që të fillojnë të çojnë letra te 1922 Committee, që është komiteti për zgjedhjet brenda Partisë Konservative për të kërkuar dorëheqjen e Rishi Sunak. Kur janë zgjedhjet në Britani, se duket se problemet s'kanë të sosur brenda konservatorëve. Rishi Sunak, kryeministri aktual, nuk është zgjedhur nga populli, nuk është zgjedhur nga partia e tij, është zgjedhur nga disa deputet. Në qoftë se ai mendon që populli e do, qytetarët britanikë duan, le të thras zgjedhjet tani. Por kjo nuk do të ndodhë, ata do të zgjasin pushtetin sa më shumë që tjetë mundur, zgjedhjet mund të ndodhë ose në maj të vitit arshëm, ose në tetor. Bastet janë që do të jetë në maj të vitit arshëm, le të shohim. Por vitin e arshëm, si do që tjetë, ka zgjedhje në Britani.
Padyshim. Kjo mandati i kësaj qeverie mbaron me 24 janar 2025, por zgjedhjet duhet zhvillohen 35 ditë përpara, kështu që deri në 10 vitin tashëm padyshim gjatë këtij zgjedhje, por jam shumë i sigurt që nuk do të pritet deri në 10 vitin tashëm.